Nderim të rënve, vlerësim patriotizmi të qindra luftëtarve që sollën lirin dhe fest për 69 vjetorin e çlirimit. Në tingujt e himnit ton kombëtar që janë luajtur nga banda frymore ushtrisë, veteran përfaqësues të pushtetit vendor dhe qytetar të shumtë, kanë përkujtuar ditën e fundit të qëndrimit në mirëdit të pushtuesit gjerman. Vendosja kurorave me lule në varezat e dëshmorëve në qytetin e Rrëshenit ka qenë starti i aktiviteteve të kësaj date të shënuar për popullin e mirëditës, asgjë më shumë se nderim. Është ky motivi që karakterizon një popull në mirënjohjen që i kushton luftës për çlirim. E sigurisht mirëdita këtu është e pranishme, është shprehur në fjalën e tij drejtori i Pallatit të Kulturës në Rrëshen, Gjergj Marku. Një popull i cili nuk vlerëson dhe nuk don historinë e tij, ai nuk meriton të quhet popull. Ndaj të vlerësosh luftën, të vlerësosh çlirimin, besoj se është jo vetëm dhe as pak politike, por është humane, është njerëzore. Prefekti Lezhës Ndret Zdeda gjatë fjalës së tij theksoi: "Koha u ka dhënë të drejtë luftëtarve, por ndërkohë sot të gjithë bashkohen në familjen e madhe europiane." Nga ajo kohë në botë kanë ndodhur ndryshime të paparashikueshme. Vende, shtete, popuj, kombe që para 69 vjetësh ishin në luftë, sot janë bashkuar në një union. Janë bashkuar në Bashkimin Evropian, ku ne aspirojmë si vend të shkojmë. Në këtë ditë të shënuar nuk ishte si të mungonte kënga lirike mirëditore, interpretuar nga mjeshtrit e saj të ansamblit të mirënjohur Mirëdita. Gjashtëdhjetë vjetori i çlirimit të Mirëditës ka sjellë aktivitete të shumta gjatë gjithë javës, duke shpalosur në këtë mënyrë dhe vlerat kulturore dhe artistike që ka kjo tredhë.